Përshëndetje, ja ku të kuam përsëri në Lëndën Gjuhë Shqipe, klasa e 4. Sot do ndalim të kompetenca e të dëgjuarit dhe kemi shkëputur një piesë letër nga fshati. Shikojmë të gjithë pamjen që është paraqitur. Vendi ynë dallohet për bukuritë natyrore mbreslëndëse. Dhe sot ne do ndalim të këto bukuritë natyrore që afron vendi jonë, që është fshati. Çfarë shikoni ju në pamje? Në? Shikojmë pemët, shikojmë gjelbërimin, shikojmë ajrin e pastër, kafshët e shumta që ndodhen në fshat. Por një rëndësi të veçantë që na jep fshati, na jep dhe ushqimet bio që janë aq të rëndësishme për shëndetin ton. Dhe tani të gjithë së bashku në një flet formati, ju mund të merrni një flet formati dhe mund të shkruani, mund të mbani disa shënime, se gjatë leximit të një pjese që do bëjmë bashk, të nxjerrim disa shënime. Dhe këto janë, pra do shkruani emra njerëzish, do shkruani emra vendesh, por gjithashtu do shkruani edhe fjalën merre me mend, se sa herë do jetë përsëritur në tekst që ne do ta shikojmë në vazhdim. Dhe sot ne do marrim një pjesë që titullohet Letër nga fshati, por kjo pjesë është kuputur nga libri, nga pjesa Të fala nga fshati, i shkrimtarit të njohur Sterio Spase. E dëgjoj me vëmendje pjesën. Është një pjesë interesante që flet për fshatin dhe bukurit natyrore që na afron fshati. Letër nga fshati. Sokol. Letrën t'avonova se të prisnim, por ti se po ti s'paske mundësi që të vish. Kjo na dëshpëron jo vetëm mua, por edhe nënën me babagjyshin, por edhe shokët. Tani do të tregoj diçka për fshatin tim. Merre me mend një liqen të bukur. Kujdes, fjalën që tha mësuesja, merre me mend. Mbajni mend që ta shkruani tek fleta e formatit. Rrethuar me male të larta, të bleruara në dimër e verë me dëllinja e pisha. Merre me mend edhe një varg mal, siç është mali i that. E në këmbë të tij një fush që shtrihej tat pjet e vjen e puthet me ujrat e liqenit. Merre me mend se nga kjo fush shkëputet gadishulli që futet edhe më thellë në liqen. Këtu është fshati ynë, kallamasi ynë. Me të vërtet, natyrën e kemi shumë të bukur. Ujrat e liqenit e rrethojnë në të trija anët. E ne jemi bërë, si të themi, shok që në foshnjëri me këto ujra. Atje ti është një lëndinë e bukur, lëndina e kosornikut, ku ka edhe dy mana degëgjërë për hije, luan tër ditën dhe nuk djersit e shfare. Shkuam një ditë unë, Piroja, Vasoja, Gjergji dhe Todri. Filluam lojën, por unë i jap një shkelm të fort topit e fërë topi në mes të liqenit. Po tani, mua sa smëra pika, nuk mu durua, mbylla sytë e futa mu në ujë. Dhe diti me gjithë roba. Ja kushtu, na gjinje liqeni, të tila nga të resash kemi me të. Jo vetëm verës, por edhe dimrit, jemi miq me liqenin. Na pëlqen shumë edhe kur është i zëmëruar me ato dalgët e shkumëzuara e të tërbuara. E ditë që bëjmë ne. Vemi në zalishte dhe përpiqemi të gënjejmë dalgët. E si do thuash, ja kështu, kur tërhiqen dalgët nga bregu, ne ashtu si që jemi të mbathur, me këpucë e ndjekim valën me thellësi,
Kur fryet ajo si e zëmëruar, ne rënditemi të largohemi. Por shpeshherë ajo të mund, se ai na gënjen e sa kaq me pluq-pluq na mbushen këpucët me ujë. Ne shkulemi së qeshuri, por fshati ynë ka edhe bukuri të tjera, por për këto do të shkruaj her pas here. Mos harro edhe ti, dua të shkruash më gjatë për fshatin tënd. Dhe këtu thot miru pafshim, ylli. Në fillim kishim sokolin, kurse në fund kishim yllin. Tek pjesa që dëgjuat, kishte edhe fjalë të reja. E keni dëgjuar fjalën gatishu? Pra, do të thot një tokë e rrethuar nga të trija anët me ujë. Kemi kalamasi ishte vëndi, fshati në breg të liqenit të Prespës. Gjithashtu kemi Kosornik, do me thënë është emër vëndi dhe zhek. U ka qëlluar në njëherë ku themi, kur jemi në verë, themi ishte një zhegi madhë, do me thënë, ishte një vape madhe. Nga pjesa që dëgjuam pak më lartë, si me ndoni juve, kush e dërgoj letrën dhe kush e mori letrën? Letrën e dërgoj ylli dhe e mori sokoli. Gjithashtu mësuesja pak më lartë tha që mbani disa shënime, nuk e dija mbajtët shënime, ju. Dhe tani do bëj pyetjen. Sa herë u përmend shpreha merre me mend? Ju kujtohet? E mbani mend? Pra, shpreha merre me mend, tek teksti që sapo dëgjuam, u përsërit 3 herë. Dhe cilat ishin emrat e njerëzve që u përmendën tek teksti më sipër? Pra, emrat që u përmendën më sipër ishin Sokoli, Ylli, Pirroja, Vasoja, Gjergji dhe Todri. Dhe cilat ishin emrat e vëndeve që u përmendën në tekst? Pra, emrat e vëndve që u përmendën në këtë tekst ishte Kalamasi dhe Korsoniku. Ashtu si të gjithë pjesët e tjera të tregimit, edhe kjo pjesë ka strukturën e vetë. Kush është struktura e kësaj letre? Struktura e letrës është hyrja, zhvillimi dhe mbyllja. Çfarë tregohet tek hyrja e letrës? Pra, tregohen disa fjali të shkurtra dhe që do lidhen me zhvillimin e ngjarjes që do vi më poshtë. Hyrja. Letrën tavonova, pasi të prisni me padurim, unë, nëna, baba gjyshi dhe shokot. Pra, kjo ka të bëjë me hyrjen e letrës të tregimit që dëgjuam më lartë. Por, tregimi nuk ka hyrje, ka dhe zhvillim, po, pra të tregojmë edhe ngjarjen se si u zhvillua ngjarja. Vazhdojmë, fshati ynë, Kalamasi, ka një liqen të bukur, të rrethuar me male të bleruar, ra dimër e verë. Natyre bukur i lë gojhapur të gjithë mitë që vinë për të na vizituar. Lëndina e Kosornikut gjëndet gjithashtu mjaft e bukur. Atje luajmë me top me shokët. Por, mbasi treguam për hyrjen e tregimit të letrës, treguam edhe për zhvillimin, letra gjithmonë ka edhe një fund, ka edhe një mbyllje. Dhe bukuritë e tjera të fshatit do më shkruash her pas here. Mos harro edhe ti të më shkruash për fshatin tënd. Pra, në këtë pjesë bëhej fjalë që dëgjuam së bashku për liqenin
dhe për fshatrat që ishte vendosur rreth liçenit, buz liçenit. Tani do paraqesim së bashku ndryshimet midis detit dhe liçenit. Më ndiqni me kujdes. Pra, deti ka një hapësirë shumë të madhe ujë, por uji i detit është i kripur. Kurse i liçenit, një pellg i madh natyror i mbushur me ujë të ëmbël. Pra, deti ujin e ka të kripur, kurse liçeni ujin e ka të ëmbël. Kalojmë përsëri te ndryshimet midis detit dhe liçenit. I rrethuar me tokë jo nga të gjitha anët. Pra, deti nuk është i rrethuar me tokë nga të gjitha anët. Dhe liçeni është i rrethuar nga të gjitha anët me tokë. Dhe tjetër, shikojmë, deti ka dallgë shumë të mëdha, ka dallgë. Kurse liçeni ka dallgë, po i ka të valëzuara. Por përveç ndryshimeve midis detit dhe liçenit, të dy këto kanë të përbashkëta të tyre. Dhe kush janë të përbashkëta? Pra, si deti dhe si liçeni, është një hapësirë e madhe me ujë, por ashtu si në det, edhe në liçen, peshkohet. Basi dëgjuam pjesën dhe punuam së bashku rreth pjesës letër nga fshati, ne do bëjmë përshkruajmë vendlindjen ton, pra mu ju më përshkruani shumë mirë fshatin ose vendin tuaj, ku jeni, në cilën vend jeni, dhe të bëni përshkrimin e vendlindjes tuaj. Duke përdorur hyrjen, zhvillimin dhe mbylljen, ashtu siç vepruam ne në letrën që shpjeguam më lartë. Dhe ky ishte mësimi i sotshëm, duke uruar një ditë të mbarë, faleminderit.